Presidenti i Republikës Bujar Nishani ka filluar bisedimet me krerët e grupeve parlamentare për nominimet e kandidatëve për antar të gjykatës së lartë. Në fillim ai është takuar me kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi, ku duket se është diskutuar vetëm për kriteret që do të duhet kreu të shtetit për të përzgjedhur mes kandidaturave të kualifikuara. Më pas, Nishani ka pritur në zyrën edhe kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edi Paloka, i cili në përfundim të takimit deklaroi se opozita është e interesuar për kriteret përzgjedhëse dhe jo tek emrat konkret. Ende nuk ka emra pra të përcaktuar, jemi të përcaktuar në kriteret që ne kemi pasur gjithnjë për gjyqtarët, mbështesim kandidaturat që do të paraqesë presidenti i Republikës. Ndërkohë që kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim pranoi se lista ofruar nga presidenti të jep mundësi për të zgjedhur mes kandidatëve, por nuk foli për emra konkret në zgjedhjen e tyre. Kemi folur për kritere dhe për parime, sigurisht të gjithë lista e paraqitur prej 20 e ca kandidatë janë njerëz me eksperiencë në fushën juridike, në cilën sigurisht ka mundësi zgjedhje. Pak ditë më parë kreu i shtetit ka bërë publik listën e emrave për antar në gjykatën e lartë, por dy vende të lira në këtë gjykim janë pranuar 21 kandidat, 8 prej tyre vijnë nga radhët e gjysorit dhe 13 prej tyre nga radhët e juristëve. Kandidatët pritet të nënshtrojnë më pas edhe një dëgjese në Komisionin e Ligjeve sipas nenit 136 të Kushtetutës. Antarët e gjykatës së lartë emërohen nga presidenti i Republikës me pëlqimin e kuvendit. Kryetarit dhe antarët e gjykatës së lartë qëndrojnë në detyrë për 9 vjet pa të drejtë riemërimi. Më datë 1 tetor hyri në fuqi ligji për disa ndryshime në gjykatën e lartë, i cili parashikon edhe hapjen e dy vendeve të reja për antar të kësaj gjykate. Pra, nga 17 antar kjo gjykatë nga data 1 tetor 2013 bëhet me 19 antar.